Pone këtë dhe loja. Po kars. Se nesër mas nesër larg qof, me t'i ra hallin e një familjes tate e mu, e me shku ma një mua. Unë nuk nuk unë nuk do të mos një mo. Okej, shani mese. Po ma ka për Viktorin, Viktorin e si familjen. Okej, po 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 okej, më thuj ti mu shani mese kë boni Viktorin atë vend. Shani shani mese shka ju bë Viktori si e fut. Ça? At mos kish ardhur po Viktor. Po ti bëj më shumë të shi e fut i nuk kam shku për el parupën e për çfarë gjë që. Okej, pse si the el parupën? Ishte ti më ma fut në hasmin. Skar. Ah. Po si më ka ulesh në tavolinë me dikë që të ka shpërnda familjen? Po ti ka unë ja qi familjen Viktorit, prapë edhe ja po them, unë na e pa. Shaje si dash 5 minuta dhe të të aty, shaje 5 minuta. Unë që aty kam hy, kam hy për hatër që ti djali se është i shtrum, është mosha jonë në bish, nesër po, na Po po si ulesh me dikë më? Po unë që na si unë jam fut për Or ti, or ti shok, unë jam fut edhe ja për. Po më speni mua. Unë jam fut për hatër djalit ti se është i smut, or plak ja qi njerin e familjes së tij të momentit që unë një më ja djalë se është i smut, unë sa s'përndam nga turma ja qita në robt e shtëpisë atij. A more vesh? Ma mos e përsa gjaku jo, në plak tjera të luftu me jetën, në bish do të ma një mu, s'ka ardhë, as po, stres, Po, ka të me smeni as stres, as kozak, si ardhë, as njoni, po si shkova unë jelit, kush ti shkoje, unë e kam audiencë ma të madhe. Okej, okay, vlla, okej, okay, vlla, po pse si tha ti, heshe Viktor Pidhropsh, ti e pa futi, më po, s'kam çka me i bon, tash e futi vari karin në burr. Ose pse si erdhe me mu me mua, kisha një mund me ty shtu. Po se dita mër bish tash ai na thirri Elu nuk e dita fare si ka ka thirrë. O, o bër bravo far, or pidha motrë ja ka shpërnda motrën familjen se s'isha ul për asnjë gjë në botë s'isha ul me atë motërshirë. E nuk e fus kurrë më live. Atë pidh ropsh. Po ajo është motërqi mora disa ja pidh ropsh, është mja qi familje unë. Ajo është gjak shirë, ky rrëta ditë me mua ka qenë të më shpërnda rob dje. Ore unë nga halli, po ajo është mja qi familje mora ti tash a kupton mja kap se ti kështu mja rrasëm këtu që do llop mja qi motrën. Ajo do se ja shërbshime, me s'ka burrni, e s'ka lidhje me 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 burrin fare. Se një që rriton nxjerr motrat e e tjerëve, nënën e tjetrit, ai s'ka pik burrni, unë se di se si e ndjekin femrat atë, edhe ju që e mori vetëm për burra, ju një rëpshima. Po ç'a ti bëj tash më shoku jem se unë u futa për hatër që ti, sa e pe djalin e ujë, ma djalë i ri. Ishe shtrenjtë. Por hajde rrim bashkë nu. I kam unë 2000 veta çdo natë edhe unë. Edhe ti ke 4000 veta. Hajde çdo natë ja bëjmë ja shimrë rri tan natën me ty, s'e kam problem. Po jam e shat pidh motrë si si ka shpërnda gra, ka bërë me ka do të me krim ka një më njerëz. S'ka diskutim mor plak. Po unë për hatër që ti djalit kam shku, po ku ka shans me Robt e motra, robt e motra, Ta thom shtu robt e motra ke lënë kokrën e namit robt e motra je tregu djali pa besë pra. Ç'po ta thom? Po si më se s'ma tregu leken. Unë që aty, o plak, kisha hek tutat, kisha dal me bëth jashtë, e kisha dëgjiru veten teme për ma një musha djalë, sa djalë i ri aty vdekë. Ora, me, mos ketë rrugë tret, mos ketë rrugë tret, okej, jam dakord, vje, po edhe unë mos ketë, po ka rrugë tret. Ka rrugë tret, vëlla, mos si mos e fut atë pidh motrë ti. Po ç'a ti bëj me të si? Thonë Elit mos e fut. Rri ti vëlla, rri unë, vi unë rri me Elin me ty, sa doni. Ku të rri unë mos e fut çat pidh motrë vëlla, lajve dhe shnet. Se mos ketë rrugë tret, okej o plak, të kuptoj edhe unë dal pa pra ja shira me e pshu jetën e dikuj. Se s'jam da, jam unë dakord me ty. Po ka pas shumë mundësi me e hek. Shyqyr zoti, o bandit, o bandit. Shyqyr zoti plecun lek djalit tuj, Viktor dosja Ora shyqyr kish lashit, se edhe unë ndjekësave të mi ju kom thonë, edhe unë ndjekësave të mi ju kom thonë. Dodën qi një rob aty motër qimi, bën një dalë se ja pill mundë që merret me nanat e tjerëve, me motrat e tjerëve, burri që a burr nuk rritu nxjerr foto femnash, e budalliqe dhe, dhe masku femna. Ai është motër qim. Një burr sa burr merr del drejt në rrugë burrash e merret me burra drejt për drejt. Aja der qim, po mu më zu halli, u futa dje me ta, se ishim të një mu djalin e ujë, që i duhen 100.000 euro, sa është të luftu me jetën, sot është nesër, sa është nesër, patën, ta bëjmë i gjatë mira. Po në parking nga të vje, o Emil, në parking nga vje, për një orë më kja aty mor, vari kars, të kom morë dhe edhe zgarin me qofte, edhe kom e të fut me bo qofte, si byth shirë, Emil, për të aty mos më komento. Shtash, për një orë më ke në parking, kom ta fut karin në byth. Kush është ai më burr? Mili të shash më ka shkoj në telazh aty më ka shkoj për për talli kari. Po shkoj më ka bo zot bëjnë po ha vari kari se karin ta hajnë por këtu s'e thonë hajde hajde. Ma ka bo zoti rresk me me me, me ja shu me na bo do qofte. A sa sa e ke eskortën për mrapa? Eskortën e kam një atë. Ato kolonën, ato kolonën për mrapa. Ta ke ato kolonën për mrapa. E kam kolonën si Edi Rama për mrapa. A do ta ka bo zoti rrisk këtë motra. Dhe më ka shkoj në parking sonte, se më ka shqi dhe i pjedh në parking për çdo rrot. Mu ke parkingu milit. Mu ke parkingu i milit, rrot, për gojore. Rrap e rrap të, të bonde, ja, të ja morë rokun në gojë njona. Ma shoqja e milit, rrot. Rrot të mo kur vinë të mirat, kam thonë, vinë prej herit. Ti, Viktor Doda, je pidh motër mashkull, po mora prap me femna, je motër qima, je burr mërkare, je burr, pidh none. O Viktor do ta ta shifsha fare pis. Burrë ta ka shnjerëzu ty. Jam pëlqen se është e sharës. Vazhdo, ro, po shaj edhe me dy me motër e pshimin. Ka. Viktor pidh ropshin. Ati, ati Viktor që një njërin e familjes. Ja shkërdhej të në të shtëpisë, ta rrej nonën më kar, o pjell motër, ta theri nonën. Ta theri nonën, ja fështu. Sha sha mbiemër ke pas, e ke pas mbiemër Mula. Mula i nonën motër. Po shi Mula ti, Mula e kam dhënë o kar. Shi sa Po po. ke Mula jo shoku. E sa jena unë ti? A si gjo, mos unë jam prej Pukët, je prej Tropoje. Halo, çuna, e bëni like, harrova kujto se duhen prap lek, harrova se kena një fund. Rracën. Nuk i ka, je më dërqim, nuk e lidhe me, me, me me shkujs. Ha. Da ka bo zoti risko Viktor, o dërqim djalë. A ku më të kapet aq? Atë kartë ka kujtu, ka kujtu si jam bo shok me ty pjedh ropshin lumet. Na shokun qinë e familjes për motrën qinë, ta shkërdhej motrën pjell. Na fllisha thot njani, se po ti shije do ti po ta fus në shishe ke. E pas e, e pas ke kush, e pas ke kushë me vetë, ha? Ha? Se nda që të kushë, e ke besnik. A ja bo sot i rrit. Unë unë veç me fami me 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 kushërin rri o plak, vështirë më zë me shok. A, se ke shok një pa të punë, s'ka lidhje, se nuk presin besë. Edhe shok ti kam gardera, nuk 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 e kam mbajt dot. Ta qita se ta rrejnë Klodi në shok qenë. E ja ka bo zoti risk Klodi, si po të asë i qosë më lënë bo, thotë, që vari karë si. Ja Po bo një ka zoti se risk. më kanë ardhur dje shteti, më kanë ardhur tan ai shtet në lagje pra. Ah. Si ja ra. Po pse ishe për me që e polici më, se më kujtu që tash. Po bravo plak, rutinë, rutinë, e bën edhe aksion. Ro. Dora pill. A ta e ti këtë mili, ja kënë dominin, ha? Ha? Do të shkojnë në lagje me 10000 veta në live, o budalla. Ro. Ro pill to. Ja, ti larga. Live më ka. Ja, kjo quhet sfidë në model, i ta sfidur, ro. Vetëm se ke gjatë kesë, ti gjithmonë s'ke internet. Nuk ki këtë me pa internet atje, o plak, me rrit 10.000 vetë në live ti. Si të kesh e ki. Që të më kërku Eli më, por se ke marru punën unë. Jam në aksion tani, jam... Tum tak, tum tak, lum si, tum tak.